Për krahir në këtë ditë të bekuar, në ditën e madhe të paqes dhe harmonisë, festa e vllazërisë së Fitër Bariamit, kanë nxitur shoqatën shqiptare për personat në vështirësi të gjendet në ambientet e burgut në qytetin e Vlorës. Me humanizëm dhe bujari, si i vetmi mjet për zhvillimin e një shoqërie demokratike, presidentja e shoqatës së ngjëllueshme Mërtiri në bashkëpunim me drejtorinë e burgut dhe një sër donatorësh ndan një vakt buk bamirësie brenda ambienteve të burgut. Shoqata shqiptare për personat në vështirësi falenderon të gjitha mediat publike, Gjysmë 4 dhe televizioni Hollor, televizioni Vlorës, që na ka ndjekur hapa stafin aktivitetin e shoqatës. Shoqata jonë është një shoqatë që punon me dëshirë dhe me vullnet të mirë, që ardhim sa më shumë familje në nevojë, fëmijëve jetim, fëmijëve të dëmtuar, fëmijëve në parapunim dhe sot si shoqatë me anëtarë dhe me vullnetarë të tjerë. Erdhëm te parapunimi Vlorës për të lehtësuar sa më pak të plagë të madhe që ata kanë. Drejtori i burgut Vlorë, Aleksandër Reza, vlerësoi aktin human për këta njerëz me probleme sociale. Ai theksoi dhe faktin se këta individ gjejnë përkraje shpirtërore dhe ndihen më të socializuar nga akte të tilla. Ai bëri thirrje që edhe shoqata të tjera jo qeveritare të jenë më afër këtyre njerëzve. Kjo shoqatë ka për herën e parë këtë burg që merr iniciativa të tilla, që është prezente për të na ndihmuar edhe ne në rrugën tonë përditshme. Marr shkas nga kjo intervistë që edhe shoqata të tjera që edhe organizma të tjera jo qeveritare që kanë mundësi që të afrojnë shërbime të tilla, që të bëjnë pjesë e gjithë kësaj ndërmarrje ta quajmë ne, sepse vërtet ata janë të dënuar për shkak të veprave penale që kanë bërë, por ata janë njerëz si gjithë tjerë. Shefi edukimit fizik vlerësoi nismën e shoqatës dhe vuri theksin te dobia shpirtërore e këtij akti. Në rastin e përfundimit të muajit Ramazan, me shtrimin e kësaj drege për persona me nevojë që ne kemi në Tiranë, kryesisht për parapunësit që janë me probleme ekonomike, që kanë vizita të rralla me familjarë, kanë probleme të ndryshme sociale, kryesisht në seksionin e fëmijëve dhe kategoria të mesme e vjeçare, ku dhe problemet janë më të mëdha, vjen nga stresa me nivel të ulët ekonomik. Gjithashtu edhe të burgosur të tjerë u shprehën me mirënjohje për këtë vizitë dhe përkrahjen shpirtërore dhe ekonomike nga ana e shoqatës. Heroj shoqatën shqiptare për personat e vështirësi që në gjendje të drejtë të Iranit. Dhe ju faleminderit për këtë vizitë, pastaj me zonën e Afrikës. Faleminderit shoqatës. Një akt bamirësie, një përkraje shpirtërore, nxit dhe kultivon në shpirtin e çdo njeri prej nesh një mendim të mirë, një ndjesi të mirë, një mundësi për vetë korrigjim.